Gjermania e përjeton gjithë krenari rënjen e murit të Berlinit. Sot më shumë se 3 dekada më pas, Gjermanët e kujtojnë atë event si një kohë që rrëzoi një epokë të trishtueshme, por hapi një faqe të re që u solli njerëzve lirinë, u solli një shtet fuqishëm dhe që i trajtonte të gjithë qytetarët e barabartë, por edhe që u rrici mirëqenien, ndërtoi universitete, arsim, mbrojtje sociale, mbi të gjitha një drejtësi të vërtet. Polonia për vjetorin e rënjes së komunizmit e kujton si ditë çlirimi nga pushtimi sovjetike, sot është një nga vendet kyçe të Bashkimit Evropian. Qytetarët e ishlindjes komuniste sot janë shumë shtetas të Bashkimit Evropian, ku e kanë njësoj si Pragën apo Bukureshtin edhe Romën e Parisin. 30 vjet më parë, pikërisht më 22 mars 1992, Sali Berisha, udhëheqësi i opozitës që erdhi në pushtet, deklaroi pas triumfit në zgjedhje se për Shqipërinë po vinte një pranverë që do të sillte mirëqenie e barazi për qytetarët. Si askund tjetër në lindjen komuniste, shqiptarët i besuan një njeriu, pasi u premtoi se të gjithë qytetarët do të ishin bashkautor të shtetit të ri, të gjithë bashkvuajtës e bashkfajtor të diktaturës, tha Berisha, duke premtuar instalimin e një shteti të drejtë, një shteti ku secili do të kishte barazi para ligjit dhe një mirëqenie e ekonomi më të fortë. Mirpo e gjitha kjo ishte vetëm një premtim, fjalë në erë, pasi ikja e një byroje politike të atrofizuar, arrogante, fanatike dhe ignorante, u zëvendësua me një kast të babzitur, po aq ignorante, shumë arrogante dhe natyrisht e pacip. Klika e vjetër komuniste, e cila jetonte si aristokracia e Luigjit të 14 në Versailles, në oborrin e Bllokut, u zëvendësua nga një kaste e stërpasur që sot jeton në vila luksi, eci në makina luksi, kanë shërbëtor për çdo proces jetësor, kanë shkolluar fëmijët në shkolla e shtetit dhe më pas i kanë punësuar në çerdhet e pullumbave të administratës. Ashtu kanë punësuar edhe nuset apo të dashurat e djemve, dashnoret e tyre, shoqet e të dashurave, rrethin familjar, duke krijuar një bllok të ri i cili është më i madh edhe më i frikshëm se bllokut komunist. Por realisht çfarë bilanci ka klasa politike shqiptare që doli nga 22 mars 1992? Qeverisja e re që erdhi në Shqipëri pas asaj komuniste nuk kreu asnjë reformë të vërtetë që të sillte një shtet të shëndetshëm, por thjesht montoi shtetin e Allish-Verishit dhe korrupsionit. E vetmja reformë që mund të quhet e tillë që kreu qeveria e PD-s kur erdhi në pushtet është privatizimi i pallateve të ndërtuara në kohën e Enver Hoxhës, duke u afalur banorëve që në fakt i kishin paguar disa herë në 50 vjet. Privatizimi i këtyre banesave çliroi sadopak ekonominë, duke bërë që shtëpitë të shiteshin e bliheshin. Reformat e tjera kanë qenë totalisht të dështuara. Reforma e shtetit, institucionet që u krijuan pas 22 marsit 92 ishin presidenti i Republikës, kuvendi, prokurori i përgjithshëm, tre shkallët e gjyqësorit e para, apeli dhe gjykata e lartë, si dhe gjykata kushtetuese, forcat e rendit, ushtria, shërbimi sekret, por edhe pushteti vendor. Presidenca e Republikës, e cila u kryesua nga Sali Berisha pas 22 marsit, u kthye në një institucion që realisht ishte ekzekutivi i vendit. Nga presidenca merreshin të gjitha vendimet dhe emërimet. Ndërkohë që Enver Hoxha ishte sekretari i parë i Partisë së Punës, kryekomandanti i ushtrisë, Sali Berisha u bë shefi i partisë së tij, kryekomandanti i ushtrisë, policisë dhe shërbimit sekret, kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë dhe njeriu që emëronte të gjithë hierarkinë e lartë shtetërore. Nga selia e presidencës doli modeli, profilet dhe emrat e krerëve të institucioneve të reja të Republikës. Prokuroria e përgjithshme u instalua që në fillim si një organi centralizuar që varej nga një njeri, presidenti i Republikës. Ndjekja penale e shtetit të ri zëvendësoi hetuesinë e komunizmit, por sërish çdo gjë varej nga një person, kryeprokurori, i cili emëronte dhe shkarkonte KD, ndërkohë që ky i fundit varej nga Sali Berisha. Në gjykatat dhe prokuroritë e vendit u larguan juristët që ishin shkolluar dhe punuar në kohën e komunizmit me njerëz që bënin 6 muaj një kurs në plepa të Durrësit, sikur do të trajnoheshin për bojaxhin. Edhe kursi i shoferave në kohën e Partisë së Punës ishte 2 vjet. Kështu u instaluan në prokurori dhe gjykata militant dhe njerëz me probleme ligjore që përzgjidheshin nga listat e degëve të Partisë Demokratike, ose nga lidhja familjare e krerëve, apo edhe nga bakshishi, i cili u instalua që në lindje të shtetit të ri në çdo cep. Produkti i kësaj drejtësie vinte nga fara hibride që u mbollën mangët e cunguar dhe natyrisht jo profesionale. Kjo e ashtu quajtur reform poli një monster të frikshme, siç ishte Pallati i Drejtësisë më i korruptuar dhe i padrejtë në të gjithë Europën. Institucioni më i rëndësishëm kombëtar i mbrojtjes së vendit është ushtria. Qeveria e PD-s shkriu me një vendim dhe dërgoi në lirim 10 mijëra ushtarak, oficerë, nën oficer dhe zëvendësoi me militant. Kupola e ushtrisë u zëvendësua me toger me logjikën se ushtria është si shalqiri, jeshile nga jashtë dhe kuqe brenda. Në vetëm pak vite gjithë ai aparat mbrojtës që kishte krijuar diktatura u rrëzua duke prodhuar një ushtri totalisht të paefektshme. Si shkrirja tankeve, shitja e avionëve, çin instalimi i artilerisë me një plan pa strategji të futjes së ushtrisë në kazerm. Nga një vend me potencial ushtarak të konsiderueshëm konvencional, Shqipëria u kthye në thjesht një depo monstruoze municioni. Forcat e rendit nga një aparat i dhunshëm ndaj njerëzve të klasave të përmbysura në komunizëm, u kthye në çerdhe mësuese si fizikulture e agronom që u bën shefa komisariatesh duke e kthyer korrupsionin si sistemin bazë të marrëdhënieve të policisë me qytetarët. Shërbimi sekret nga sigurimi kriminal i shtetit. Sali Berisha prodhoi një shik personal ku në krye vendosi një
fanatik 24 karatësh që kthyu agjencinë e inteligjencës në çerdhe të fundamentalizmit islamik dhe një vegël qore e partisë në pushtet. Reforma e pronës, pas ligjit të tmerrshëm 7501 që u miratua në bashkëpunim me PS në vitin 91, PD-ja miratoi ligjin e ri për tokat e ndërmarrjeve bujqësore, ku jo vetëm nuk pati një reformë reale agrare, por u krye një grabitje pronash nga individë zyrtar të korruptuar, të cilët përdornin firmat e blera të gjykatësve dhe krerëve të pushtetit vendor për të zaptuar pronat që u takonin qytetarëve. Antireforma e tokës prodhoi në Shqipëri një zinxhir vëllavrasjesh të pafund, e cila nuk ka përfunduar kurrë për 30 vjet, po cila ka qenë legacy e 22 marsit 1992 sot 30 vjet më pas. Instalimi i kulturës së korrupsionit, zaptimit dhe privatizimit të politikës nga njerëz që u vu në këto poste që nga viti 92. Shqipëria është i vetmi vend që sot ka thuajse kastën e 30 vjetëve më parë dhe sot kandidojnë për deputet njerëz që kanë qenë në parlament që nga 22 marsi 92 u largua një autokraci komuniste dhe u zvendësua me një autokraci demokratike. Për të parën njerëzit ishin të vetëdijshëm se nuk mund ta ndryshojnë, se e shkruanin në ligj, kurse e dyta ishte thjesht një mashtrim i madh. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.